Në ditën e parë të muaj të shenjtë të muslimanëve në debat plus ishte i ftuar kryeimami i Këshillit të Bashkësisë Islame në PNS Goga. Imami Goga ka folur në detaje për disa nga rregullat e muajit të Ramazanit që lidhen me agjerimin. Goga ka treguar se çfarë prish dhe çfarë jo agjerimin e besimtarëve. Përdorimi i ushqimit dhe pijes e prish agjerimin, çdo gjë që depërton në lukth nuk është fjala vetëm për ushqimin dhe pijet. Njerëzit mund të konsumojnë edhe ilaçe, çdo gjë që depërton në lukth e prish. Të vjellurit qëllimshëm e prish agjerimin, ka njerëz që për shkak të ndryshimit të kohës së ushqimit mund të kenë shqetësime të vogla, por nëse vjellja nuk shkaktohet qëllimshëm dhe është e vogël nuk prishet agjerimi, kurse qëllimisht prishet, ka deklaruar Goga. Nëse kemi gjakderdje të madhe e prish agjerimin, përjashtim bën nëse jemi të detyruar të japim gjak për shkak të analizave. Injekcionet nuk e prishin agjerimin, infuzioni për shkak se është ushqim e prish agjerimin. Përdorimi i preparateve që kanë probleme frymarrje nuk e prish agjerimin, apo përdorimi i inhalimit nuk e prish agjerimin. Vendosja e pikave në sy, vesh apo hund, nëse jemi të sigurt se përdorimi i pikave nuk depërton në lukth, lejohet përdorimi i tyre, tha Goga. Nuk prishet agjerimi nëse shkohet te stomatologu. Është mirë me mënjanu gjatë ditës dhe preferohet të shkojmë pas iftarit. Nëse bëjmë tush gjatë ditës, është në rregull, marrim abdes e tjerë. Goga ka thënë se madje as shërbimi i alkoolit nëse e ke profesion, nuk e prish agjerimin. Nëse eventualisht dikush e ka një profesion të tillë ku punon kamarier dhe ai detyrohet të shërbejë gjëra të ndaluara si alkooli, agjerimi është i tij, është në rregull, nuk prishet. Kjo punë me alkool nuk është në rregull, por agjerimi nuk prishet, vijoi Goga. Ai tha se agjerimi obligohet te çdo mashkull dhe vajzë kur fillon mosha e pjekurisë, nëse ekziston shëndeti i plotë dhe rrethana që e mundsojnë një gjë të tillë.